Orest Sota do të qëndroj në qeli. Ky është vendimi i gjykatës së Elbasanit për 25 vjeçarin që u sekuestruan 800.000 euro në makinë. Megjithse ende e pa konfirmuar zyrtarisht nga policia, por mendohet se në mjetin e tij janë gjetur edhe dy patenta për mjete lundruese në emër të Sajmir Tahirit. Prokuroria e Elbasanit ngriti disa akuza ndaj Orest Sotës me banim në Tiranë, atë të drejtimit të automjetit pa dëshmi, mosbindje të urdhrit të policisë dhe fshehje e të ardhurave. Autori dhe avokati nuk kanë pranuar akuzat dhe kanë kërkuar hetim në gjendje të lirë, por trupi i gjykues e ka cilësuar të drejtë kërkesën e prokurorit dhe ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg. 25 vjeçari u arrestua në flagrancë në rrugën nacionale Elbasan-Peqin në fshatin Baldren dhe u kap duke drejtuar automjetin tip Land Rover pa patent. Gjatë kontrollit në mjet, u gjetën dhe u sekuestruan 800.000 euro pa dokument shoqërues të origjinës së parave. ABC News siguroi edhe fotot e dy patentave në emër të ish-ministrit, por as në njoftimin e policisë lokale dhe të policisë së shtetit nuk thuhet asgjë nëse janë gjetur në mjetin Land Rover dy dëshmitë e Tahirit.